Rritja e numrit të vizitorëve në Ksamil ka bërë që jo vetëm investitorë vendas, por edhe ata të huaj të investojnë drejt fushës së hotelerisë dhe atë të restoranteve. Tashmë shërbimet që ofrojnë bizneset në Sarand mund të krahasohen me ato të vendeve europiane, si nga standardi, ashtu edhe nga shërbimi. Është viti i tretë që operojmë në Ksamil, dhe fluksi turistëve ka qenë po i njëjti gjithmonë. Edhe këtë vit njësoj si vjet ka pasur një fluks turistësh. Do ketë më shumë, akoma më shumë fluks, a kjo është jetë në rezervimet, të pjesa ku ne mbajmë rezervime. Normalisht dhe gushit, të gjithë marrin pushimet, tani pritet fluks i madh. Krahas rritjes së numrit të vizitorëve këtë vit, administratorët e bizneseve shprehen për Radio Televizionin Shqiptar se rritje nuk ka patur në çmime. Ata pohojnë se kanë ruajtur çmimet që kanë patur vitet e kaluar për të mos ndikuar negativisht kjo tek fluksi i vizitorëve. Nuk është e vërtetë, çmimet kanë qenë të njëjta dhe vazhdojnë po ashtu të jenë këtë vit. Kjo duhet edhe nga fluksi i turistëve, ne nuk kemi pasur, domethënë kemi pasur fluks turistësh, nuk ka ndryshuar asgjë. Çmimet kanë qenë ato që kanë qenë edhe vjet, janë edhe si vjet. Shezlonët fillojnë me 1.000 lekë të reja, 1.500 lekë të reja, 2.000 lekë të reja, 3.000 lekë të reja si pas pozicionit. Administratorët e bizneseve janë munduar që këtë vit të rrisin edhe cilësinë e shërbimeve për të afruar në Ksamil sa më shumë vizitorë.